flasim për spektrin, për çrregullimin e autizmit, dhe ka qenë dita botërore. Ku jemi sot përsa i takon trajtimeve, mënyrave se si fëmijët zbulohen, qoftë nga mjekët specialist, qoftë nga familje, çfarë kujdesi duhet të kemi dhe si është kjo prevalencë në ditët e sotme. Jemi me logopedin, specialistin për autizmin, zotin Spiro Saqellari. Kënaqësi që ju kam në studio, mirë se erdhët. Faleminderit dhe për mua është kënaqësi të vi tek ju. Gjithmira, dhe ne të urojmë për gjithë atë kontribut që ju keni dhënë për të ndihmuar sa më shumë familje, sa më shumë fëmijë që kanë patur dhe vazhdojnë të kenë këtë spektër të autizmit. Dhe ka qenë dita botërore, por jo se diskutohet vetëm në ditë të tilla. Kjo temë diskutohet për gjatë gjithë vitit, sepse është një problematikë që po i shqetëson prindrit. Po i shqetëson prindrit duke menduar jo vaksina, jo ushimet, jo kanë frikë të bëjnë fëmijën e dytë, dhe këto janë biseda që kemi dëgjuar prej prindrëve. Profesor Spiro, dhe ku jemi sot me zbulimin dhe me trajtimin e autizmit? Atëherë sot autizmi vërtet ka marrë për masa të frikshme. Edhe statistikat po vënë gjithmonë duke u shtuar. Ka një rritje të numërit të fëmijëve autik. Mendoj se kjo vjen nga që ne fëmijëve tashti po u krijojmë një teren mbyllje në vetvete. Një teren ku fëmija nuk merr më eksperienca, ma jep, ta jap, hidhe, e kalova, e pash, e bëra, e vështrova mirë dhe krijon eksperiencat e tij. Janë pra rrënjë të rritjes, rrënjë, themele të rritjes. Nuk mund të mendosh të bësh një ndërtesë tashi me themele me buk peshku. Rritja e fëmijës deri një vjeç, dy vjeç janë si rrënjët e një peme, ku është komunikimi, ndërveprimi. Këto po rrezikohen jashtëzakonisht shumë, jo vetëm nga televizori, po nga mënyra e të ushqyerit, nga shumë faktor që janë, gjërat që po hamë sot, ambienti ku jetojnë, prindrit në punë, të zënë gjithë ditën, dhe çfarë bëjmë pasaj, jepi ekranin. Jepi ekranin, sepse me ekran ai të lë më të qetë. Dhe nëna mund të gabimi prindërve. Gabimi prindërve është tek dhënia e ekraneve në moshë të vogël. Lënia e fëmijëve para, dhe kur them ekrane nuk them më shumë televizor, sesa iPad, celular. Sepse këtu fëmija rri i qet, këtu fëmija ushqehet, këtu fëmija bën një jetë shumë pasive. Dhe të dhënat janë me të vërtetë të frikshme. Çfarë të dhënash kemi sot? Të dhëna njërë në Shqipëri? Të dhëna në Shqipëri nuk ka statistika në Shqipëri që të jenë bërë. Nuk kemi statistika, sepse kjo edhe për fajnë tonë të ne specialistëve të cilët nuk meremi shumë me këtë, por më shumë e kemi pasur mendjen të kajtë të parandalojmë këto fillesa të autizmit, sepse vërtet fëmija lindë me një predispozit autike. Pra linë me një predispozit. Por ekrani përkejtëson këtë situatë? Ekranet, sidomos ekranet, por dhe faktor të tjerë, pa tjetër, ushimi dhe... Unë përdo shprejen se janë nga ne që evaditin e prashisin këtë çrregullim, sepse është një çrregullim autizmi, është një... Një rritje që nuk ndjek rregullin e zhvillimit. Cili është rregulli i zhvillimit? Rregulli i zhvillimit, fëmija nga barku kalon në kratë e nënës, në gjoksin e saj, pasaj do zbrezi në tokë, do bëj eksperienca, do veti preki ato që vështron, dhe dal nga dal do thoj fjalën e parë. Por në qoftë se e mumosim para ekranit, fëmija nuk i bën këto eksperience. Pra rrënjët e pemës nuk forcohen mirë. Themelet e pallatit, po themi, nuk hidhen mirë, nuk janë të shëndosha me ekur dhe beton, po e rrezikojmë që në themele fëmijë. Zoti Spiro, a është e mundur që vetë prindrit të kenë mjaftueshëm njohuri ditët e sotme, pra që mund ta dallojnë një fëmijë që nuk është si fëmija tjetër apo si gjithë fëmijët e tjerë përse takon reagimeve, sepse çfarë ndodh? Qoftë në rrethin shoqëror, në rrethin familjar, qoftë edhe për te shtëpis tek specialistët, tek pediatrit, e di që farë ndodhë, i thuam prindrit dikush që pritë edhe pak, pritë se edhe i ati ka folur 3 apo 4 vjeqë, edhe filani ka folur më vonë. Pra, kjo është, si të thuash, ta stepësh edhe prindrin për të marë masat. Ta stepësh edhe prindrin shumë,
dhe bën atë punën e kalimit të kohës të një periudhe mjaft të rëndësishme. Hershmëria në trajtimin e këtij problemi është shumë e rëndësishme. Pra ne, si rezultat i kësaj punës ndërgjegjësuese shumë, ne na vinë në qendër fëmijë edhe 15 muajsh, që i kapim prindër të vëmendshëm. Dhe po them që në Tiranë dhe në disa rrethe, është krijuar kjo ndërgjegjësim na prindrit, por në rrethet e tjera dhe në fshatra lë për të dëshiruar, sepse është kjo përgjigje që thatë ju që shiko se edhe ti kaq ke folur dhe ti ajo kuptohet një vones të foluri që është e trashëguar nga një autizmi. Sepse vonesa e të folurit, fëmia është tërë sy e tërë vesh, kupton mirë për të kuptuar, por nuk shprehet dot. Dhe kjo vjen një vonesë e kanë trashëgimi për shumë disa, po këtu duhet i thuash prindit që kur vjen në moshën 2-3 vjeçare e dhe kërkon qiqra në hell që të flasë mirë fëmia me fjalit të sakta, do t'i thuash edhe ti kështu ke folur kur ka qenë kjo periudhë, prandaj mos u merakosni. Dhe qëndron një diçka që duhet që prindërve t'u iki kjo frikë e bërjes së fëmijëve se jo do bëhet. Një prind i zakonshëm, normalisht i përkushtuar, do bëj fëmijë të mirë, sepse ai ka tru njeriu, fëmia ka tru njeriu. Dhe do bëhet njeriu si Meri Manga, ent. Është e programuar të endi, ashtu edhe truri njeriu do të komunikojë. Qartë. Në cilën moshë, në cilën muaj, le të themi, fillojnë ato shenjat e para dhe si do ta dallojmë ne që fëmia ynë nuk është si gjithë të tjerët, por ka një çrregullim? Gjëja e parë që duhet bëjë një prind është që në moshën 5-6 muajore, 7 muajore të vërë reagimet e fëmijës kur luan me të. Të vërë 8 muaj, 7 muaj, 8 muaj, ai përgjigjet kthen kokën kur e thërret në emër. E thërret pra, për shumë një nga bledi, simptom, po? Një nga këto është bledi dhe bledi kthen kokën me njëherë nga vjen zëri. Është vështrimi të vështrojë në sy, të vështrojë, jo të shikoj, sepse ai shikon gjithçka. Nuk ka problem shikimi, po problemi është i vështrimit, të vështrojë. Të shikojë në sy, apo ka fëmijë që shohin dhe pak më poshtë se sy? Se kjo është një diferencë e madhe. Atë lumt. Këta fëmijë kanë një problematikë që shikojnë shumë gojën. Gojën e gjën televiz dhe nuk shikojnë syt që shprehin emocionin, syt shprehin emocionin. Pastaj vonohet fjalë e parë në moshën 12, 13, 14 muajsh, vonohet fjalë e parë, vonohet fjalia në moshën 2 vjeçare. E kështu me radhë, pra janë ca shenja që jep autizmi. Por në të gjitha rastet që un kaloj në qendrën ku punoj, vëre që këta fëmijë kanë një të kaluar nga 5 muaj deri në 2 vjeç kur fillojnë dhe prindërve u themi që ikin në ekranet, të kaluar televizive të tmerrshme, jo vetëm televizive, me ekranet. Mbi 10-12 orë, qoftë dhe pasive. Nëse edhe telefoni është ndezur në mënyrë pasive në përshpi apo ekrani, bombardon si diktatori me zhurma dhe figura. Duke kaluar në një autizëm virtual, si kundër keni thënë edhe ju. Autizëm virtual i cili vadit autizmin. Kemi një foto, do doja regjiat në silte dhe në ekran që zoti Spiro ta komentonte. Në fakt, kur po kërkonim fotot të ndryshme për ta personifikuar një sjellje të një çrregullimi të tillë të fëmijëve, është një fëmijë që e ka zënë gjumi dhe ka renditur të gjitha lodrat sipas ngjyrës apo madhësisë apo një renditje të tillë. Kjo ne ka një, është një shpjegim, specialistët e autizmit e quajmë që nuk është gjë e mirë. Sepse fëmija është në kohën e rëmujës, në kohën e kapjes, hedhjes, marrjes, lënjes kuturu të gjërave. Dhe ky rreshtim kështu tregon një element autik. Pra, vendosja me radhë. Vendosja me radhë e gjërave, vendosja në përvënde, palën atë rëmujën e fëmijës, që është mësuar të rritet rëmujshëm me ato gjëra që ka, prek, hedh. Nuk është fëmija akoma në atë stat tani, sidomos fëmija që pash në ekran, nuk është në atë stat që t'i vëri në reshte. E kuptova. Këto janë disa elemente. Në lidhje, ju e përmendët pak statistikat. Këtu në vendin tonë nuk ka statistika. Nuk ka statistika. Për shumë arsye. E para nga specialistët, e dytë nga vetë prindit që nuk arrin dot edhe ta pranojnë faktin që fëmija e tyre është me këtë çrregullim. Po në botë, si janë shifrat? Shifrat janë të frikshme në botë. Në Amerikë po shkon 1.38 a 35, nuk e di, ndonjë 1 në 35 fëmijë ka probleme me autizmin.
Por un besoj, mbas gjithsaj përvoje që kam, modeste, në trajtimin e autizmit, mendoj se realisht nga këta me predispozita autike, ka shumë fëmijë, më shumë akoma të tjerë, por ne po ja vadisim vet, ne po e instalojmë vet autizmin. Un po marr ekranet më shumë të ashtip, pasi e shkoa që po bizetojmë për ta, po erdhe me gjërat të tjera. Edhe me, më kujtojt një dit isha në një lokal, edhe ishte nëna me disa shoqe, edhe të kishin nxjerr telefonin të gjitha, dhe fëmia vetë gjithë gazi, thot, mami po bie shi, bravo, i tha ajo. Edhe nuk i ikte syt nga celulari. Mm-hmm. Pra edhe ne prindrit, duke e mbajtur celularin në dorë për të gjitha, për gjithë shka, ka ardhë koha që në shtëpi, lere celularin mbi dollap, dhe meru me fëmijën, bëu mëm e zakonshme, normalisht e përkushtuar. E ka thënë Winnicotti këtë. Po, ju keni shumë të drejtë, por le të qëndrojmë pranë edhe nënave, sepse edhe ato kanë një ditë të lodhshme, kanë punë për të bërë, Kur vendos të bëhesh nën, është një përgjegjësi e madhe. Si thonë shkodranët, të ngresh një fëmijë në këmbë, është si të hapësh një pusë me gjipër. Shumë, do me thënësve. Deri në 5 vjeç, ashtu ka thënë dhe Papa i Vatikanit, ma jep një muar një fëmijë deri në moshën 50 vjeç dhe më pas ta marri kushdo, duke qenë se është faza shumë rëndësishme e rritjes dhe formimit të personalitetit. Gjithsesi, ka disa, le të themi, spektra të autizmit. Jo çdo fëmijë mund të jetë autik me të njëjtat shenja si një fëmijë tjetër. Po, janë të ndryshëm në llojin e tyre. Ka fëmijë, zoti Spiro, që nuk e nisin Shqipe, nuk e nisin fjalorin me gjuhën Shqipe për shkak të ekranizimit, por me anglishten, me fjalë të huaja. Kjo është një çrregullim, është një gjë shumë e dëmshme për fëmijën. Fëmija një herë duhet të marrë për këdhelit dhe në çfarë gjuhë do t'i japin nëna. Ja jep vetëm në Shqip, për këdhelit, dashurin, çerrit fëmijën, si ka thënë, kush e ka thënë, nuk më kujtohet se po e them me emrin se mos bëjmë në sigap, po çajupi më duket çerrit qilimin, gjuhë e folur edhe për këdhelit. Është e vërtet. Do doja që edhe prindrit që janë duke na ndjekur, gjyshrit që duke ndjekur këtë hapësirë, të kenë mundësi t'ju pyesin, të mund na telefonojnë me kënaqësi zoti Spiro do t'ju japi përgjigjen tuaj, pyetjes tuaj, në momentin që ju keni dyshime, keni paqartësi, keni ankth, keni pikpyetje mbi disa sjellje apo simptoma që reflekton fëmia juaj. Me kënaqësi. Mund t'i bëjmë tani pyetjet, mund t'ju presim përmes telefonatave tuaja që do keni numrin tjetër në ekran, dhe pa tjetër që një çlirim mund tjetë edhe një përgjigje për jush. A që më tepër, kur kemi dyshime të forta, shfaqet në një mosh më të rritur, pra ju thatë në muajt e parë të jetës, mosha 5 muaj, 8 muaj, shto reagimet e para. Po fëmija në base i ka këto reagime, zotë Spiro. I ka deri në moshën një vjeçare. Dhe a e lidhni sot juve specialistët shfaqen e autizmit me mëmëron, me vaksinën e bërë një vjeç? Nuk ka ndonjë lidhje. Është kjo vaksina që përkon në moshën e çfaqjes së elementeve autik. Por specialistët, më të zotët se mua, shkencëtar amerikan, gjithta e kanë hedhur poshtë këtë. Sikundër është diskutuar edhe studimet fundit që po lexoja në lidhje me këtë temë, që tek epiduralja e nënave që lindin me cezarian, ajo gjilpëra injektimi epidurales që mund të jetë një nga shkaktarët, sërish këto studime i dhe në poshtë, do të thënë, njerëzit janë të panikosur dhe më beso, dëgjoj shumë nëna që kanë frikë të bëjnë fëmijën e dytë. Po, e tham këtë, që është e të mërshme. Është e të mërshme, sepse autizmi po prek të ashti me ato pjesët e ti edhe trashgimia e njerëzimit, ku po vete njerëzimit duke e pasur frike, duke e pasur. Po unë them, një rritje kujdeshme, dhe përsëri po them, një mëm e zakonshme që i bënd të tëra, që është grua për burin, është mama për vëllezët e tjerë, është mëm për beben, që po rritet të gjitha, është një koqire për shtëpinë, Kemi një fluks telefonatash, ju lutem le t'ju përgjigjemi. Mirë se erdhët, mirë mëngjesi. Ju dëgjojmë? Mirë mëngjes? Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, zonjë, mirë se erdhët. Përshëndetje. Faleminderit.
Jam një zonjë nga Lushnja. Po. Kam djalë me mëngjesi, dua të flas pak, kam pak nipin e djalin e vajzës në Itali. Mbush 3 vjeç tani në gusht dhe nuk më shqipton mirë fjalët, bën rëmbuj rastisht ka zotëria, lodra këto. Nuk është i përkushtuar në to të shprehet, të bëj i flet një kolokse në kokën, vetëm mama, papa, kaq. Ata e ka quar në një psikolog në Itali, e qojnë dyë në javë, dhe nuk e di janë bërë shumë rat për çunin. Mos u shqetësoni, ta dëgjojmë përgjigjen e zotit Spiro, mos u shqetësoni, jo çdo shenjë dhe jo çdo veprim mund të kategorizohet tek një çrregullim. Dëgjojeni përgjigjen. Është zonja duhet të vrejnë me kujdes tek fëmia. Fëmia, sepse në fillim ta nuk më shqipton disa fjalë. Pra, në qoftë se ngatëron tinguj tashti për tashti rën me lën e tinguj, kështu nuk është në një problematik. Sepse fëmijët e vegjël ju duhet kohë që t'i shqiptojnë tingujtësine. Nëse është një problem për qëndrimi dhe vëmëndje, përsëri duhet të shqetësohet pak, sepse dhe përkthimin e kokës ta diçka mu duk, sepse fëmija ta shqip duke ndëjnë dhe një Itali dhe duke pas prindër shqiptar, varet në shtëpi si i flasin ata, varet në kopë shku vete si flitet. Dhe këta fëmi zakonisht që dëgjojnë dy gju, janë pak të vonuar në gju, po përsa e marrin veten... Nuk është se kam problem, po e marrin veten dhe flasin. Ndërsa nëse zonja shikojnë që ka problem me vështrimin, me vënjën e veshit, ne në qëndrën tonë e mirë presim që të bëjmë një vlerësim të këti problemi, sepse këshu nga ekrani dhe nga të thënat, nuk mund të bënë disa të dhënat që kështë. Një tjetër telefonat, ta mirë presim në studio. Mirë mëngjes. Ju dëgjojmë zonjën, kush jeni? Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi zonjën, mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Unë nuk po shikoj televizor, se jam në dhomë tjetër, nuk më lejon fëmija që ta gjoj, po dua pak të lidhe me doktorin. Po ju dëgjon, zëti Spiro, mund të pyesni? Mu shumë faleminderit, doktor, kam një djalin e djalit 10 vjeç, është autik, e kemi që, e dim që, e kemi vërë vizita, që një vjeç e gjysëm, ne e pam që ishte autik, po ne e pam që ishte, po nuk i bimim regullat në atë kohë, dhe e pa shumë televizor. Dhe sot, a i 10 vjetë, dhe të shikon në do, vetëm iPad-i në do, nuk kemaj do të pa iPad. Jam gjyshja tila, të prindin t'i ka në punë. Pra, qëndron shumë gjatë edhe sot me... E qoj në shkollë, është në shko, e qojtë e të është me mësu të kujdesare, i mërë të gjitha, unë në ngri, në bukë në tualet, vete vetë, po që nuk të polët e ka, ato që i zemi ne, në kohë, ka të reja nuk të. Qartë. Ma rrugë e më të ndjekë, shumë të ndjekë. Që shikon e ndë ekrane, e këshumë, është. Paret në edukimin atë të tëra që i kam bërë që në voglia, i po e kam marë që të mos i thua shas njëherë jo. Qartë, po duke që nëse e vuan këtë pjesë të tregullimit, fashdojnë që i tjetë edhe i ekspozuar në ekran, është akoma një rëndes. Rëndohet gjithmonë e më shumë situata. Duhet pa tjetër që ekranet tja eqin në dora, por në këtë moshë, 10 vjeqare, këshu duhet një pun shumë e madhe, terapi ABA, që të bëhet i zoti vetes, sepse ka ndëryrje, ka ndëryrje në këto moshët madhore, 10 të punojmë, të aftësojmë të bëhet i zoti vetes, të di të ka urdis jetën e ti, pse mbyllet dera, të vej në dyqan, të njoj paran. Po, tjetër, ndëryrje tjetër telefonat, dëgjojmë, mirëse erdhët. Përshëndetje, urojë suksese për emision. Faleminderit, mirëse erdhët, zonjë.
Mr. Gjitha, duhet të falenderoj të pjerën edhe ty për këtë emisionin. Falemderi. Unë përkori, djallin e kam pasë 3 vitë, që kërë kam bërë vizitën e parë ka doktor Shpira. Po. Ju lutem fikeni televizorin, në dëgjoni nga telefoni. Po. Ja, një sekundë. Dohet të thoja vetëm ka, doktore, djallin tani që flasëm aktualisht është 10 vjeç dhe ndjek terapin ABA. Mm-hmm. Po ndjek terapin tani vetëm terapin nga shteti, se ke nga terapjet e nuk nga në të celoj më mjekën, të janë tha, nuk është mirë me dy loj terapish, si të më këton doktore më minë, të kam fjallin. Dhe tani nuk e di sa, sa puni bënd, vetëm tre henjafshën me një terapie. Mm-hmm. Pra, zhvillon terapin ABA 3 herë në javë dhe pyesni a i bën punë kjo terapi 3 herë në javë. Po, dhe të thua edhe që djali më është me epilepsi dhe shëgullim të cilindrës. Uh-huh. Okay. 3 herë në javë është shumë pak. Duhet për ditë? Duhet për ditë edhe nga 2 orë. Në moshën që ka ai, duhet 2 orë terapi ABA. Uh-huh. Është shumë pak. Duhet jetë intensive, që të ketë dikim. Intensive, të ketë... Në moshën që ka ai, duhet 1 orë e gjysmë, 2 orë në ditë. Uh-huh. Mirë, presim të tjera ndërryre se më thonë që ka goxha interes, telefonata. Alo, për shëndetje? Por, duhet të ndërpresim, duhet të kalojmë linjen, më thonë, falënderit shumë, zoti Spiro. Do të shkojmë, si zhvillohet gjyqi në Hagë, do të kalojmë tek studio lajmeve, ku presin kolegët për të përcjellë informacionet që rishtazi janë dhe në fleshin informativ. Ne shihemi pas pak në Rreze Dielli.